Bira Korça, pia lider në tregun shqiptar, zgjeron kufit e saj edhe në Kosovë në muajin e flamurit, duke bërë edhe më shumë bashk shqiptarët e dy vendeve. Kapërcimi i kufive është një bashkëpunim mes kompanisë së birës Korça dhe asaj që tregton prodhime vendase në Kosovë, Vertex. Ky bashkëpunim synon që të plotësohet kërkesa e të gjithë shqiptarëve të Kosovës, të cilët të familiarizuar me birën e parë shqiptare, birën Korça, gjatë vizitave të tyre në Shqipëri, kërkojnë që ta kenë në përditshmërinë e tyre shijen unike të kësaj pije. Fal marrëveshjes afatgjatë me kompaninë kosovare Vertex, bira Korça po hyn në këtë muaj të shënuar të historisë popullit shqiptar, po hyn në tregun kosovar, është një marrëveshje afatgjatë që lejon bira Korçën të hyjë jo vetëm me këtë lloj asortimenti, por me gjithë asortimentet e prodhimeve të saj. Nga testimet e kryera në treg, bira Korça zë vendin e parë për sa i përket standardit të shijes dhe cilësisë, ndaj po punohet për dyfishim të kapacitetit të prodhimit të saj. Një bashkëpunim suksesi dhe i frytshëm pritet të jetë ai mes fabrikës së birës Korça dhe kompanisë Vertex, fal suksesit të garantuar të birës së parë shqiptare, që ofron për konsumatorin cilësi dhe shije të veçantë. Edhe për shkak të cilësisë që zotëron bira Korça, edhe për shkak të fuqisë së saj, edhe për shkak të investimeve që do të bëhen dhe janë duke u bërë për dyfishimin e kapacitetit të prodhimit të bira Korçës. Kjo bën që ne të jemi të sigurt që suksesi i kësaj marrëveshje është absolutisht i garantuar dhe të zhvillohemi më tej. Me 93 vite eksperiencë, një proces 100% i certifikuar dhe me 3 shije unike, bira Korça, totalisht një prodhim shqiptar, do të jetë kryefjala e tryezave edhe në Kosovë. Bira që bashkon shqiptarët çdo vit, garanton të jetë më pranë tyre kudo që ata ndodhen.